Policia e shtetit e zbaton ligji në mënyrë selektive. Kështu shprehën drejtuesit e disa bizneseve në zonën e Lungomares në Vlorë, të cilët protestuan për mbylljen e punës së tyre pas mesnatës dhe të muzikës pas orës 22. Gjatë tubimit të zhvilluar para drejtorisë së policisë, biznesmenët u ankuan se këto kufizime po i dëmtojnë ekonomikisht. Gjithë bizneset e Lungomares po goditen fort. Sjellja e policisë është ekstreme. Pse nuk ndjek ti klientët nga lokali përjashta? Për te i llogarit, shikojmë që komplekset lulzojnë dhe ecin shumë bukur. Dhe janë komplekse që kanë trate dera dhe nuk guxon dot policit vej atje brenda. Gabimi më fatal që mund bëj një biznes është i thot klienti tik. Nuk i thuhet klienti tik. Përfaqësuesit e bizneseve u kërkojnë autoriteteve që deri të dielën të merret një vendim. Në të kundërt ata thonë se do të mbyllin lokalet dhe njësitë tregtare. Që të gjithë në unanimitet të plot kanë thënë që po, jemi në të njëjtin mendim, ne do të mbyllim të gjitha bizneset në rast se nuk ka reagim të sinqertë dhe serioz karshi kësaj. Dhe jo manovra falso apo manovra propagande që popullit kur i drejtohesh ndryshe me falje, me ulje taksash e ku dëgjon, dhe kur vinte biznesi faturat ne janë shtuar. Kërkesat të ngjashme si në Vlorë janë bërë edhe nga tregtarët në Durrës apo në zona të tjera bregdetare. Baret dhe restorantet ishin ndër më të prekura gjatë kohës së pandemisë, pasi në të shumtën e kohës qëndruan të mbyllura. Me heqjen e kufizimeve të mëdha, biznesi po përpiqet të rikuperojë humbjet, sidomos gjatë sezonit veror, për shkak edhe të fluksit të turistëve.